Komisionin për çështjet ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njeriut, i cili shqyrtonin për ne në tërsi projekt ligjin për bashkëqeverisjen. Kërkesa për llogaridhënie nga institucionet apo punonjësit shtetëror për grupet e interesit, cilët pasi kanë djegur procedurën e parashikimit ligjore, nuk kanë marrë nga institucioni publik informacion. Ankimi. Po, zonja që kam përballë, së paku, ka bërë një barë me shkollës, bashku me mua për të kuptuar që koncepti ankim përdoret në kodin e procedurës administrative, në kodin e procedurës civile, në kodin e procedurës penale, koncepte ligjore të cilat janë kalcifikuara. Ju thoni ankimi, çfarë ankimi? Jo, pra zonja, ja zonja. Se ta kërkova që parë për me që po ma hetë shu si pa mikrofon. Ne këtu po diskutojmë. Po diskutojmë ligjin që ka sjellë ministri Aspirovali. Ndërkohë zonjë, pa pra duhet ta qartësoni se ti as kësaj të drejtën e. Atë ne po gjykojmë dhe po shqyrtojmë ligjin Aspirovali apo ligjin Bushka. Zoti Alimea, të lutem, të lutem përse një komente që janë kundër etikës publikut dhe kujdo të diskutojë. Jo, po të lutem tani, i rënira dhe çështjet e atyre që bien ndesh me etikën, ju lutem ti kurseni. Atëherë, as fjala Spiropali apo Bushka, unë nuk di që të jenë terminologji fyese. Dakor? Ironia dhe çdo fjalë. Si ishte kjo? Me gjeste fyese si sot zoti Gogu, faltani. E fundit për këtë pikë. Pra, 6 pika, 5 pika nga 6 deri tani kam probleme. E 6-ta, si thuat, afate. Në kuptim të këtij ligji për shqyrtimin e ankesave për çështjet paraqitura në seksionin Tarforës me ty për Shqipërinë që duam, janë afatet për llogaridhënien e institucioneve shtetërore punonjësve. A di njeria ndi nga qeveria që ka një kod të procedurës administrative që përcakton se cilat janë afatet mbi të cilat ndaj çdo ankese, jo ankimi, kërkese apo peticioni, me që përdor kodi procedurës administrative, duhet të japë përgjigje administrata. Si mundet me një ligj të thjesht i cili nuk respekton minimumin gjuhën shqipe të kthesh mbrapsh kodin e procedurës administrative? E kena shkuqizuar këtë. E fundit pika 7, interpelancë. Kjo është perla. Interpelancë. Takimi i zhvilluar midis qytetarëve dhe antarëve të Këshillit Ministrave nëpërmjet platformës Me ty për Shqipërinë që duam. M'falni. Interpelancë së pari është një term kushtetues. Dhe përdoret në rregulloren e kuvendit. Është e drejta e deputetëve dinjitoz që t'i kërkojnë përfaqësuesve të qeverisë dhe jo vetë të japin sqarime. Interpelancë, çfarë do thoni me këtë? Po i jepni të drejtat të mëdhaja publikut që siç bëjnë deputetët dhe ata të kërkojnë interpelancë ministrat e kryeministrit? Po ty nuk të vinë ministrat e kryeministrit në parlament? Po i vikan qytetarëve. Se nuk shkojnë me qëra lafi, zonja ministre? Pse nuk shkoni në interpelancë tek ata banorët që po u prishën shtëpitë në Laprak? Ka dërguar interpelancat. Se juve nuk i përgjigjeni. Jas do ja fjalën e administratës. Tavlia e madhe me projektin, me gjuhën shqipe, me konceptet juridike dhe kushtetuese, çka thot? Jeni nga fillimi në fund thjesht dhe vetëm për propagandë. Ky ishte komenti që kisha për të nenë dhe për nenin 3. Ju faleminderit. Jo, zonja Skëropali, ju lutem. Ministri a merë fjallën sa herë të kërkoj, por para se ta merë një fjallën, zonja Skëropali, më duhet të sqaroj të nderuar kolegë një dy çështje. E para, i them kolegëve të referohen kolonës të tretë, e cila, jo nga unë si relatore, por me dakordsinë e nismotarëve, ka disa riformulime. Së dyti, të rregjë vëmendjen, sepse me sa shoh, ju ligjin e keni parë jo në harmoni me gjithë informacionet që ju është dërguar nga sekretaria me porosinë time si relatore, me sqarimet të çështjeve dhe me informacion lidhje me përputhshmërinë e ligjit me kushtetutën dhe me ligjet e tjera.
Ju ligjin e keni kuptuar ose doni ta kuptoni sipas mënyrës tuaj. Sigurisht do të keni fjalën, të thoni gjithçka, por ju nuk mund merrni dot rolin as gjykatës, as gjykatës kushtetuese. Nuk mund të bëni këtu as sigur jeni juristi i vetëm në Republikën e Shqipërisë dhe të shtrëmbëroni thelbin asaj që thotë qëllimi i ligjit. Dhe po ju them, jam relatore dhe më takon t'ju bëj kundërshtime që kanë të bëjnë me thelbin e çështjes, sepse jam relatore zoti Bly. Bashkë me që na përmendni disa herë rregullore, lexojeni dhe rregullore dhe komentet e mia kanë të bëjnë me çfarë ju shtrembroni nga ato që paraqiten projekt ligj. Projekt ligji ka një në të gjitha nenat që kaluam deri tani, një qartësi të termave. Ka një përputhshmëri me kushtetutën dhe me ligjet e tjera që ju i përmendët këtu. Juve mund mos ju pëlqej fjala grupi interesit dhe pse qen ka grupi interesit një ofë, po ashtu është çmuar ligj, sepse jemi ende tek nenet e para. Pse kur të zhvillohen nenat, botutja do ta shihni se të tjerë subjektet shoqërisë kanë të drejta specifike në parashikimet e këtij projekt ligji. Projekt ligji nuk dyzohet me kodin e procedurave administrative, as pak. Projekt ligji parashikon një metod inovative që ka 4 vjet që përdoret nga qeveria. Por është çështje të kuptuar, ju e keni kuptuar gabim ose nuk doni ta kuptoni që ka mjete në duar të qytetarve si mjete alternative, komplementare, që nuk i bjen desh as parashikimeve të kodit procedurës administrative apo ligjeve të posaçme. Janë çështje që lidhen me vonesa, mosveprim të administratës shtetërore, e cila më shora fjala është ajo që është në varësi të Këshillit Ministrave dhe këtu njësitë e pushtetit vendor futen në fushën e zbatimit të ligjit vetëm me vullnet dhe me dëshirë të tyre për të mos cënuar autonominë vendore. Kemi një sër mekanizmash në ligj, edhe tek ajo platforma për Shqipërinë që duam, edhe tek parashikimet e neneve në vijim, të cilat lidhen të gjitha me nenet që sapo miratuam tani dhe ju i kundërshtuat. Tani, zonja Spiropali, keni fjalën për sa kërkuat. Kryetari është shumë e qartë, unë ju falenderoj ju dhe gjithë komisionin për kontributin që ta dhënë për këtë projekt ligj. Dhe posaçërisht ju si relatore e projekt ligjit, kënë dakordsi me grupin ismëtar, ka ardhur në këtë produkt, i cili jo vetëm nuk u lexua këtu, por besoj nuk është lexuar as para se të vijë në këtë komision. Çfarë gjë është se fjalë? Tani, pavarësisht teatralitetit të shquar të disa prej deputetëve këtu që unë i dëgjoj me ëndje, sepse më shijon toni dhe theksi, dua të theksoj që nuk u lexua, po ashtu ju duhet bëni kujdes kur flisni. Të gjitha palët e keni kujdes, zonja Spiropali vazhdoni fjalën. Zonja kryetare e ligjit. Edhe një herë. Zonja Spiropali vazhdoni fjalën. Edhe një herë, ishte një kompliment, por si duket së fundmi as komplimentet nuk i pranoni, jeni shumë shqetësuar. Për sa i përket çështjeve që ju diskutuat këtu si relatore dhe si kryetare dhe si dakordsi, unë dëgjova që zotja Libea i referohej një varianti të vjetër të ligjit dhe po diskutonte mbarim, diskutime që ne i kemi ezauruar në diskutimin këtu në parim. Zotja Libea, me gjithë respektin, tani kjo ishte ajo që diskutuat. Unë e kuptoj, patjetër ju duhet ta bëni këtu diskutimin tuaj dhe mund të flisni dhe në seancë, patjetër e keni këtë të drejtë, madje flisni sa më shumë, se mirë është qytetarët të dëgjojnë, por për sa i përket projekt ligjit mund t'i referohemi ndryshimeve që janë bërë, se ka qenë kontributi i përbashkët këtu i digji. Unë do doja shumë të ishte ligji Spiropali, nuk është, po jam krenar për grupin nisbëtar, do doja të ishte projekt ligjim dhe të jeni sigur që është par, me vëmendje janë dakordsuar për sa i përket ndryshimeve, ka qenë propozime dhe të grupit nisbëtar dhe të relatorës dhe ka ardhur ky produkt që besoj ja vlen të gjykohet kështu siç është sot për tu kaluar ose jo në këtë komision të nderuar. Pastaj diskutimet e tjera nuk besoj se vlejnë për këtu, keni foltoren e kuvendit. Faleminderit zonja Spiropali. Atëherë, dhe një herë në kolonën e tretë, të nderuar kolegë, në kolonën e tretë keni, për ata që nuk e kanë të qartë akoma, riformulimet e neneve përkatëse me dakordsi të grupit
punës. Tani nëse ju si keni parë tabelat dhe nuk i keni, ti vëm në dispozicion. Tani nuk kemi çfarë diskutojmë më. Kemi procedurën. Zoti Alibeja, nuk di sa herë duhet ja u them, sepse shpesh herë referohani kolegëve dhe i thoni që jeni vjetër e dini rregulloren. Dhe ju jeni i vjetër dhe e dini rregulloren. Keni marrë një email nga sekretaria e Komisionit Ligjeve me njoftimin për mbledhjen. Keni një tabel ku ju thuhet në kolonën 1 ligji ardhur, në kolonën 2 komentet nga konsultimi publik, në kolonën 3 sipas nenit 71.1 të rregullores kuvendit amendamentet e relatores. Tani diskutoni mbi versionin e amenduar, sepse ju thashë në fillim mbledhjes kemi rënë dakord. Tani të lutem, po keni durim të mbaroj unë fjalën? Pse i qëndroni më kaq pa durim? Ne ju kemi pritur gjithë ditën sot. Tani ju keni durim të marrim kohën e mjaftueshme. Tani nenin 4 që diskutuam, kishte koment për grupin e interesit që ju shpjegova. Kishte koment për koordinatorin. Koordinatori po, është punonjës i agjencisë, i cili në fakt vendin e punës e ka tek një institucioni administratës shtetërore, si personi që ndjek dhe koordinon të gjitha parashikimet e këtij ligji, sa i takon ankesave të qytetarëve apo çështjeve të tjera që do t'i trajtojmë më vonë, me kë? Me pikën e kontaktit që është punonjës e një institucioni. Dhe kjo ka të bëjë me mënyrën e organizimit të informacionit në mënyrë që çdo gjë të trajtohet dhe të mos mbesi më në ajër. Gjithë logjika është që në nenin 4 kemi disa riformulime të natyrës teknike ku janë shtuar mbas çdo fjale e cila merr një definicion, foljet është apo çfarë bën fjalë apo janë. Dhe nga ana tjetër, për grupin e interesit më duhet t'ju shpjegoj që po, grupi i interesit në kuptim të këtij ligji është shumë në rregull. Terminologjia është çdo organizatë ofritimpruese që përfaqëson interesat e një grupi personash fizikoj ose juridik, si dhe subjekte tjera të prekura apo të interesuara. Sepse ky është grupi interesit në kuptim të terminologjisë që përdor ky ligj. Në zhvillimin e ligjit në nenet të saktuara do të shihni se si edhe subjekte të tjera që kanë emërtime të ndryshme jo grupi interesi kanë të drejtat dhe detyrimet. Sa i takon fjalës ankim, po është ndryshuar me fjalën ankesë në riformulim. Në mënyrë që të mos kemi një mivendosje të terminologjive dhe mos kuptim të procedurave që parashikojnë ligjet e tjera të posaçme dhe ky ligj. Dhe e kam shpjeguar dhe më parë dhe e keni shpjeguar dhe në atë tabelën që do doja në fakt ta kishit lexuar me vëmendje që debatën Komisionin e Ligjeve shqyrtohet nen për nen dhe në tërsi projekt ligji për bashkëqeverisjen është e ftuar në Komision Ministrja Spiro Pali, ndërkohë do të bëjmë një shkëputje publicitare tani kthehemi sërish pas pak.